Drejtori për Evropën i Organizatës Botërore të Shëndetësisë, Hans Kluge, deklaroi në Tiranë se Evropa është një nga zonat më shumë të goditura nga virusi i vdekje prurës COVID-19, i cili sulmon grupet më të dobta të shoqërisë. Ndërsa tregusit e pandemisë COVID-19 për Shqipërinë vazhdojnë të përkeqësohen dita ditës, drejtori i OBSH-s nënshkroi me autoritetet shqiptare marrëveshjen e bashkëpunimit që synon të përmirësojë mbulimin e kujdesit shëndetësor universal dhe reagimin ndaj emergjencave duke kontribuar për një popullsi më të shëndetshme. Në shkrimi i sotëm i marrëveshjes dyvjeçare me Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale është një hap tjetër pozitiv në punën tonë të përbashkët për mirëqenien dhe shëndetin. COVID-19 na kujtoi se kemi nevojë për sisteme shëndetësore të forta, për shëndet të fortë, për një kohezion të fortë social dhe për siguri të fortë. Zoti Kluge tha se krahas shëndetit mendor, Evropa dhe njëkohësisht me të edhe Shqipëria po punojnë fort edhe për rritjen e imunizimit në këtë stinë të vështirë, sepse COVID, tha ai, dhe gripet e tjera do të mbivendosen në këtë periudhë dhe kjo është një sfidë për të gjithë. Ministra e Shëndetësisë Ogerta Manasiliu tha se qeveria shqiptare po ndjek rekomandimet të OBSH-s për përballimin e situatës pandemisë me burime të shtuara të kapacitetet e gjurmimit, testimit dhe hetimit epidemiologjik. Strategjia e përballimit të vjeshtëdimrit që vjen pas dy dokumentash strategjik të përgatitur nga ekspertët tonë të Komitetit Teknik të Ekspertëve dhe të mbështetur nga ekspertët e Organizatës Botërore të Shëndetësisë dhe ekspertë të institucioneve tjera ndërkombëtare janë udhërrëfyes të rëndësishëm për të adresuar të gjitha nevojat në përgjigje të situatës së epidemisë për të forcuar kapacitetet e sistemit tonë shëndetësor edhe përgjatë kësaj faze të epidemisë, pra gjatë periudhës së vjeshtëdimrit. Ekipet mjekësore të Shqipërisë po përballen prej 8 muajsh me pandeminë, ndërkohë që autoritetet po rritin kapacitetet e gjurmimit, hetimit epidemiologjik dhe testimeve që përfshin edhe testimin e shpejtë antigenit që do të sigurohet falas për qytetarët. Shqipëria ka regjistruar deri tani 590 të vdekur dhe 25.000 të prekur nga COVID-19 dhe është duke rritur kapacitetet spitalore deri në 1.600 shtretër, duke përfshirë gradualisht edhe spitalet rajonale. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.